He, ja hongsha juve qeverin, me presidencë, me shka keni. O hajvanat i madh. Krejt bota festojnë vitin e ri, këta zgjedhje. A di që mu kallzu kështu mirë para botës që janë budall total, që? E kam një sodez, është deputet e kam jaran. A qysh bre tha zgjedhje, tha, natën e vitit ri, thash, që është thash jem, hajvanat jem. Ku, ku, tha, të këtë dy e festojnë, tha, që zgjedhje, pse se latë pak ma përpara. Leqidentja, thash, është e lidhë në ngusht me Dejona Mihalin edhe me Albin Kurcin. Valla, tha, budall që ishe ju, tha, për i mesk, ti, tha, shka u bon kështu, thash, ja, na jem. Total të fshim, thash, jem. Ja, para mendoni. Natën e vitit të ri zgjedhje. Vend që mi festu, edhe pa buxhet Kosova, pa kurgjo mull të poshtë, njerëz pa rroga, pa i kalon, kur të vigji. Ja, po mirë ja ka bon, se nga ishi masti, mirë ja ka bon, apet, mirë ja ka bon, hiq mësi ja pare, e dhe të cofin, se po ta qesin votën, aaa. Ani qohen mu më shkrujnë këta, thojnë shpion. Po çfarë shpion ju, no, ju jeni shpiona ja dhefsha ftyrën juve. Ju jeni shpiona se unë jam, bab, babgjysh, katragjysh, krejt i kom pas atdhetar edhe vetë jam qasi. Po unë s'kisha caktu zgjedhje natën e vitit ri bocit se marrë, vallohe, krejt bota kishin. Vallohi, bilohi, prall në banën. Ku?